Alterime e kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta dominojnë motin në territorin shqiptar deri në mesditë, ku pritet shtimi i vranësirave në veri dhe i qendër duke rezikuar momente me shira her pasere dhe rebesh. Si pas Meteoalbe dhe pas dit ja vion me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të dendura duke kryuar mundësi për shira të dobët. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në mëngjes dhe në mesditë duke luhatur vlera ditore nga 13 gradë Celsius deri në 35 gradë. Era do të fryje fort me shpejtësi mbi 50 km në orë nga drejtimi jugor-jug perëndimor, duke bërë që në brigjet detare të gjenerohet dallgëzimi 4 ball. Drejtuesit e automjeteve duhet të vendosin kaskën mbrojtëse dhe ata të bicikletave të ndriçojnë bicikletën gjatë udhëtimit dhe në rast rreshjeve të dendura të ndërpresin lëvizjen deri në shqetësimin e motit për të mos rrezikuar jetën. Gjithashtu një vëmendje të veçantë duhet të tregojnë edhe këmbësorët që tentojnë të kalojnë nga njëri kraj rrugës në tjetrin pasi edhe për shkak të shiut dhe errësirës, rreziku është i madh për të përfshirë në aksidente rrugore.